në të kushtet që gata përfundojnë shëndës. Deklarimin fajtor, pandrejnë që Ramziu për dënimin e ti me 2 vjetë burgim. Në aplikim njeni 35 kodit penal, të ishe dhe drejta që Ramziu të drejtë kushtore funksionë publike për një periudhë 2 vjetë qarë. Do të arestohet apo jo Xhelal Mziu pas këtij dënimi me 2 vite burgim dhe heqje të drejtës për të ushtruar funksione publike. Fati i kryebashkiakut të Kamzës, të cilin Partia Demokratike e rikonfirmoi si kandidat për zgjedhjet e 21 qershorit, do të vendoset në gjykatën e apelit, pasi vendimi i dhënë një ditë më parë nuk konsiderohet i formës së prerë. Apelimi i dënimit u konfirmua edhe nga avokati mbrojtës i Mziut, Genci Gjokutaj, ndërsa pritet që brenda javës së ardhshme ky apel të dorëzohet në gjykatë. Proceduralisht është gjykata apelit ajo që do të caktojë një datë për zhvillimin e procesit. Ku referuar shqytimit të çështjeve penale në apel, ky proces mund të përfundojë brenda majit. Nëse apeli vendos të lërë në fuqi vendimin e dhënë një ditë më parë, atëherë ky vendim merr formë të prerë dhe kryebashkiaku i Kamzës arrestohet e dërgohet në burg, ndërsa nuk përjashtohet edhe vendimarrja e prishjes së vendimit, e kthimin e tij sërish në shkallën e parë apo shpallje pavajësie.